Numri i pacientëve të prekur nga gripi është shtuar gjatë muajit janar. Në Spitalin Klinik të Tetovës për 30% është rritur numri i atyre që janë duke kërkuar ndihmë tek mjekëtam. Ajo që ka është më karakteristike është se në sistemin respirator, numri i përkeqësimit të gjendjes shëndetësore është duke u rritur dukshëm si tek fëmijët, po ashtu edhe tek mosha madhore. Mjeku pediatër Abdullah Abdullah u thot se numri i komplikimeve tek fëmijët në sistemin respirator është rritur dukshëm, saqë edhe terapia të cilën e japin nuk ka më shumë efekt. Kjo ka bërë që të çojmë më shumë pacient për të ushtrirë në spital. Është shumë interesant se zakonisht tash kuptohet kur kemi probleme me grip me këto gjanat, kemi edhe probleme me organet e frymarrës, organet e sipërme ato parafrazisht edhe ECG-a, kemi probleme me organet e poshtme sidomos. Te ato fëmijë të cilët kanë, domethënë, gati si në formë periodike çdo vit kemi paraqitje të problemeve obstruktive të smundjeve të mushkërive. Këtë vit është më interesant, tash nuk do jash probleme aty apo dikun tjetër, janë shumë rezistent në terapi. Bën vak ndodh, kështu që në kohë të fundit, vitet e kaluara edhe më herët, jepshim terapinë, ishin shumë më, domethënë, gati se pjesa më e madhe vit javën e parë tregonin domethënë shenja të përmirësimit. Tash kemi disa pacientë që me të vërtetë është vështirë. Detyrohemi të shkojmë në spital ose të parcelojmë ato që kështu. Të njëjtën gjë pothuajse është edhe tek mosha madhore ku numri i të sëmurëve në sistemin respirator është rritur dukshëm dhe si shkaktar në këtë çështje është edhe ndotja e ajrit. Ato si zakonisht i kanë simptomet të njëjta të cilët paraqiten si pasojë ndryshimeve klimatike, do të thotë janë me kolitje, janë me rritje temperaturës, janë me teshje, janë me lotim nga syt, sekrecion nga hundët. Në rastet më të leta kalon për 2-3 ditë me marrjen e antipiretikëve, me konsumimin e lëndjeve, me konsumimin e pemëve dhe perimeve, kurse jemi dëshmitar se kemi pasur edhe shumë raste të cilat na janë komplikuar dhe infeksioni ka kaluar në organet e poshtme të traktit respirator dhe një numër të caktuar të pacienteve kemi qenë të detyruar që t'i udhëzojmë dhe t'i rekomandojmë në Spitalin Klinik të Tetovës për tretman dhe kurim të më të tjeshëm. Ka pas një numër të pacientëve të cilët edhe janë shtrirë në spital për shkak të komplikimeve enkas të cilat u janë paraqitur për shkak të ndryshimeve klimatike dhe kalimit të smundjeve në traktin e poshtëm respirator. Po si duhet të veprojnë pacientët? Në këto raste, kur në ambient të mbyllur kemi ajër të thatë, ndërsa po të dalim jashtë kemi ajër të ndotur. Është vështirë ta thuash njërën ose tjetrën, për arsye se ambienti i mbyllur nga njëra dhe përkundrazi e bën të njëjtën e bën sepse edhe një herë përpara më duket se ka se ajri i that, domethënë para kur ishi këtu, ajri i that edhe ashtu e keqson domethënë sidomos organet e sipërme të frymarrës për shkak se me shqelësi apo mukoza që ne e quajmë në medicinë kështu. Nuk është vështirë të adaptohet, sidomos në fillim, kur na vesh fillim të mbillimi në vjeshtën e vonshme dikur, po ajo vazhdon edhe ma të gjë kuptohet, dhe më tha, ajo është një problem. Pasaj në disa shtëpi edhe pihet duhani, ose edhe kushtet nuk janë ato të cilat duhet të jenë. Në zemja nga njerë me drua e bandë vetën, pa ashtu kështu me ratë, edhe po të thuash mbrenda faqetës e dërinë mbrenda, po vjen disa faktorë në që ndikojnë në këtë gjendje kështu. Po, mirë, e vërtet është se po që se dilet jashtë, ajri është i ndotur, ku se mbrenda ajri thatë, po më mirë është që të rjetë mbrenda, kur është ajri në masë të madhe i ndotur, që mos dilet pa nevoj jashtë. Kurse kur kemi ditë të mira me dielë dhe koha është e pastër, si ishte rasti djeshëm do të thotë, është mirë që dilet dhe bën shëtitje të shkurta në ajër, sa do pak që ishte i pastër dje ajri, e cila normalisht se ndikon në shëndetin e përgjithshëm të pacientve. Kurse pa nevoj, kur është ajri ndotur, atëherë edhe mjegull kur ka, veçarisht mjegull, dhe veçarisht ata pacientë të cilët vuajnë nga smundjet respiratore, të cilët kanë problem me traktin respirator, që kanë problem me bronhit, me asëm, ato normalisht se duhet që mos dalin pa nevoj jashtë. Ajri ndotur, ndryshimet klimatike, mjegulla, të reshurat e kohë paskoshme janë si shkaktar kryesor që qyteti i Tetovës është një ndër qytetet me numrin më të madh të prekurve nga gripi.